Virus i Zika ka një potencial shpërthyes i cili mund të përhapet me shpejtësi në shumë kontinente. Ky është edhe alarmi që kanë dhënë shkencëtarët amerikanë, të cilët i kanë bërë thirrje Organizatës Botërore të Shëndetësisë të mbledhë një komitet të jashtëzakonshëm me ekspertë për të trajnuar këtë sëmundje, për të cilën nuk ka asnjë ilaç. Virus i Zika ka një potencial shpërthyes që mund të përhapet me shpejtësi në shumë kontinente. Ky është alarmi i shkencëtarëve amerikanë, të cilët i kanë bërë thirrje Organizatës Botërore të Shëndetësisë të mbledhë një komitet të jashtëzakonshëm me ekspertë për të trajtuar këtë sëmundje për të cilën nuk ekziston asnjë ilaç. Shqetësimi është ngritur nga një grup kërkuesish me një shkrim në Organizatën Mjekësore Amerikane, në të cilën theksohet se pasojat e këtij virusi mund të jenë të ngjashme me ato të Ebolas. Virusi Zika është zbuluar për herë të parë në Uganda në vitin 1947. Ai transmetohet nga mushkonjat dhe efekti i parë i tij shihet që në lindjen e foshnjave, të cilat kanë kokë të vogël dhe zhvillim jo normal të trurit. Tek të rriturit që janë infektuar me këtë virus vërehen simptomat e hetheve tropikale, entje të syve dhe dhimbje të forta të kokës. Rastet me këtë virus kanë evidentuar ndër vite në Pakistan, Indonezi, Malajzi dhe së fundmi në Brazil. Një ditë më parë, dhe presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, bëri thirrje për marrjen e masave për gjetjen e një kure për këtë virus.